Mirëmbrëma edhe njëherë këtu nga studio e emisionit Ora Kultur. Ashtu si që dhe u thash pak më përpara në atë lidhje të drejtë për drejtë me emisionin Alarm, sot ne do të flasim për teatrin, për televizionin, pikërisht me një nga emrat më aktiv në periudhën e fundit, si në teatr, ashtu edhe me aktivitetin e tij në një televizion, me një nga spektaklet më popullore, më të dashur për gjithë shqiptarët, pikërisht me spektaklin Portokalli. Bëj fjalë pikërisht për regjizorin Altin Basha që kam kënaqësi ta kem sot të ftuar në studio. Altin, më mbrëma dhe faleminderit që pranove ftesën për të qenë pjesë e kësaj bisede këtë mbrëmje. Faleminderit ju. Altin, unë kam disa të shtuna, disa puntata që krahas kësaj bisedës me të ftuarit e mi që variojnë midis shkrimtarëve, artistëve të fushave të ndryshme, kam futur edhe një rubrikë të re, një quiz mbi librin, mbi dijet, të shohim domethënë dijet sa kanë dije apo sa lexojnë shqiptarët librat e botuar kohëve të fundit. Dhe jam i kënaqur sepse ka funksionuar mirë. Këtë tregon akoma që libri është një produkt i dëshiruar për shqiptarët. Edhe sot, edhe pse ne do flasim për teatrin edhe për televizionin, prap libri do jetë prezent sepse është një nga shtëpitë botuese goxha të suksesshme në Tiranë, Zenith Edition, i cili ka organizuar të quiz dhe do të jap dhuratë për fituesin pikërisht një libër nga botimet e tij. Edhe nisur nga pyetjet e kuicit të parë të organizuar nga kjo shtëpi botuese që ka të bëjë me një libër që ka qenë libër i feminist son, Udhëtimet e Gulliverit. Nuk e di, ka ndikuar edhe ty ky libër apo shumë libra të tjerë, Djem të rrugës Pala, apo nuk e di, për atë ushqimin e saj fantazisë, ka qenë pak libra që na kanë ushqyer jashtë autorëve shqiptar. Për ty si ka qenë kjo periudhë e parë në raport me librin? Unë i takoj një brezi ku i cili ka qenë vazhdimisht nën presion për të lexuar dhe nuk ka qenë nën presionin e mediave moderne, kështu që padyshim që fëmirinë kemi kaluar nëpërmjet librave. Edhe pse botimet kanë qenë të pakta, ama titujt kanë qenë interesant. Sot krahasuar me çfarë u ofrohet fëmijëve të mi, mendoj që kanë qenë shumë të përzgjedhura. Sigurisht kanë qenë si stash të pakt, por ama shumë të përzgjedhur. Udhëtimet e Gulliverit apo libra të tjerë pa dyshim që ndimojnë në zhvillimin e fantazisë, ndimojnë në një marrëdhënie e cila do të jetë e përjetshme, nuk është një marrëdhënie e përkohshme, por marrëdhënie e fëmisë me librin. Dhe mendoj që sot nuk është se është e njëjta situatë. Marrëdhënia e fëmijëve me librin është vazhdimisht e kompromentuar, si thash, për shkak të influencave të reja që kanë ardhur në botën moderne. Televizioni për ne në atë kohë ka qenë shumë më pak prezent, mos flasim për internetin apo për këto tjerat. Kështu që në këtë kuptim mendoj që pak bëhet, ka nevojë për më shumë. Është e vërtetë. Gjithsesi prapë, meqenëse e hapëm, e nisëm këtë bisedën normalisht nga një periudhë e hershme nga fëmijëria, edhe pse ne të dy nuk kemi ai shumë të vjetër sa fal zotit. Jetë ka shpejt për t'u rikthyer kësaj moshe, por si çdo artist, jam i sigurt që e ka një moment kur ka dalluar shënjon atë lidhjen serioze me botën e artit. Ju sot jeni regjisor dhe duhet të them që arti i regjisorit nuk është një art i cili të mikloj apo të ngjall entuziazmin apo dëshirën e një fëmije, është diçka e panjohur. Ndryshe nga aktori, le të themi, apo ndoshta një këngëtar, të cilët kanë një kontakt më të drejtë për drejtë me fëmijën. Megjithatë, ju keni një histori shumë të fortë dhe unë jam shumë interesuar ta nisim pikërisht nga obori i teatrit kombëtar, që ka qenë edhe obori i asaj moshe për ju. Baba im është fajtori për gjithë historisë. Baba im ka punuar në teatrin kombëtar për më shumë se 40 vjet, ka qenë fonisti i teatrit kombëtar. Dhe sigurisht fëmiria ime ka kaluar në oborin e teatrit kombëtar në një kuptim nën këmbët, në i rrethuar, nëpër ambientet e teatrit që për atë kohë ishin ambiente shumë atraktive për një fëmijë. Teatri në atë kohë ka qenë në shkëlqimin e tij më të madh, kur unë kam qenë fëmijë. Teatri ishte një institucion jashtëzakonisht i rëndësishëm, shfaqjet e teatrit ishin ngjarje shumë të rëndësishme artistike, edhe pa dyshim në vitet, në fund viteve 70, kur sigurisht unë shkoja shumë shpesh në teatr, të gjithë korifejt e teatrit shqiptar ishin në kulmin e karierës të tyre, dhe unë kam pasur rastin t'i shoh për ditë, si miq të tij Medi, kam pasur rastin t'i përjetoj në skenë, pasi unë kaloj kohën prapa kuintave në përçfaqjet e teatrit, po edhe fatin sigurisht që t'jem skenë me ta.
Ja, kjo është shumë interesante, sepse... Mund them që rekuzita e teatrit ka qenë një ambient shumë i pasur, shumë interesant, garderoba e teatrit, sepse ishin të pasura me kostume, me ngjyra, me gjëra që nuk i gjeni edhe në përditshme. Rekuzita e teatrit ka pasur një koleksion shumë bukur edhe të madh të gjërë, armës, trofe, cilat në atë kohë s'kisha rastin, kisha rastin vetëm t'i shikoja në muzeu, kisha rastin prekja, t'i shikoja, t'i kapja me dorë, si shumë fëmijë të tjerë të artistëve të teatrit kombëtar, me cilët unë edhe sot kam miqësi për shkak të asaj kohë. Dhe sigurisht ambientet e tjera pastaj ndihmëse të teatrit, portali i skenës për shkakun ku ishte vazhdimisht ngrohtë për shkak të ndriçimit, unë kisha qeftëri aty të shihja çfaqet. Apo prapa skena ishim vende ku ndiqja çfaqet, po i ndiqja sigurisht pa menduar që dikur kjo do të kthehet në një gjë serioze, do të kthehet në impenjim në jetës time. Po ajo që mbaj mend nga fëmiria ime, që është shumë e rëndësishme sot për teatrin në kushtet kur flasim në kontekstin ose në situatën që teatri kalon sot, është që ajo trup ka qenë aq e plot, aq e pasur, me të gjitha nivelet e aktorëve të dëshirueshëm për një regjisor, që nga aktorët dramatik, aktorët komik, aktorët e roleve të para, aktorët e karaktereve, aktorët mjaft interesante, aktorët të konsoliduara dramatike, aktorët komike, pra një trup e madhe, një trup e cila edhe pse në një sistem diktatorial, totalitar, kishte një sistem për afrimin e vlerave, për identifikimin e tyre, për kultivimin e aktorëve. Unë kam fatin, dhe një ditë do kisha shumë dëshirë që ta zbardhja një intervjist që i matëruan të Sandër Prosit dhe të Suleman Bitarkës, një intervjist radiofonike, e incizuar, pra nuk është një audio, nuk është një intervjist video, por është shumë e rëndësishme një moment kur Suleman Pitarka tregon se si ai u krijua si aktor ose u kultivua si aktor nën kujdesin e piromanit. Gjë të cilën e pranon dhe Sandër Prosi dhe pak a shumë ata tregojnë se si një regjisor, pra piromani, e futi teatrin, e ngriti në nivelin profesional dhe mbi të gjitha u dha mundësitë këtyre njerëzve në shfaqje të mëdha, në drama të rëndësishme, të kultivoheshin, të rriteshin si aktor, sepse aktori nuk është një ngjarje e papritur. Aktori është një proces. Dhe në këtë kuptim, ajo trupa e teatrit e kishte këtë mundësi. Pra, aktorë të ardhur, sigurisht në atë kohë nuk kishte asë shkollë aktorës, ata ishin aktorë pa kultivimin akademik, të vetë krijuar në një kuptim, por ata patën shansin e madhë, rastin, bën dhe sakrificën, sigurisht, që dit pas dite, hap pas hapi, të ktheheshin në korifejt vërtet teatrit shqiptar, dhe atë skenë, të ktheheshin në tembullin e fjalës shqipe, që në fakt është i pari dytë i teatrit. Përveç një tempull i artit, një art shumë i veçantë, ai është një tempull i fjalës folur. Në këtë kuptim, tinglimi i zërave të tyre, imazhet serioze të tyre, solemniteti me cilin ata e bonin punën e tyre, ajo sistematika me cilin bëshin provat, paraqitjet përpara trupës teknikës së skenës, për të parë provat e përgjithshme në studio, gjëra të cilat, procese të cilat sot nuk janë fare, janë zhdukur, janë një kujtesë shumë e rëndësishme për mua si profesionist sot. Kurse si një fëmijë është një kujtesë e lundur sepse kisha mundësi të lozja dhe të kënaqesha në ato ambiente. Ajo që më pëlqeu në këtë rrëfim ishte pikërisht kjo përzierje atij emocionit të një fëmije, të përzier me këtë shqetësimin që keni sot si njeri i lidhur domethënë me interesa të forta me jetën e teatrit. Por nuk ka qenë vetëm kaq, nuk ka qenë vetëm një kujtesë emocionale e një fëmije, sepse ju keni hyrë pak edhe më thellë, domethënë ajo bor nuk ka qenë vetëm një vend i lojrave, por ka qenë edhe një vend i punës, sepse duke disi do na e shpjegoni se si ka qenë, si erdhi momenti që u bë pjesë e një stafi të mrekullueshëm aktorësh, te një nga veprat më të mira, më të realizuara domethënë në historinë e dramës shqipe pikërisht e epokës paragjyqi, një vepër madhore me shumë personazhe dhe me një pjesëmarrje të komplet të stafit të teatrit. Ju keni patur skena shumë të bukura me Kadiroshin, me Sulpitarkën, Drita Agjirajn, ishte nëna juaj. Pandisikun, po. Pandisikun, po, gjithashtu. Qëfar ruani si kujtim, qoftë nga marrëdhënia që krijonte Piro si regjisor me një aktor fëmi, por edhe me, le të themi, kolegët tuaj në skenë? Në fakt, unë kisha pas një rast më përpara, për shkak se një dramë e njohur si Nomni dhe Mua, fëmia i asaj drame ishte rritur, kështu që ajo dramë u shfaq për një kohë gjatë, kështu që duhesh një film më i vogël. Edhe ata më zgjodhën mua dhe un kam pasur rastin pra përpara epokës të luaj me Pjetër Gjokën.
Dhe në fakt në atë kohë nuk e kam kuptuar si fëmijë, por shumë vonë e kam marrë vesh që Pjetër Gjoka ishte i pothuajse i verbuar në atë kohë dhe lunte pothuajse i verbuar në skenë. Dhe në fakt ai njeri më ka lënë një mbresë të jashtëzakonshme sepse e kujtoi mënyrën çfarë njeriu prezantabël ka qenë në jetën e zakonshme dhe çfarë njeriu modest. Një njeri jashtëzakonisht i kujdesshëm për imazhin e tij. Dhe padyshim një njeri shumë i ngrohtë, i butë, i komunikueshëm. Dhe sigurisht pas kësaj eksperiencë të parë që qelloi rastësisht erdhi historia e epokës paragjyqit, e cila po vijej në teatrin kombëtar, por kishte një skenë të cilën Piro Mani e kërkoi të shtohej. Pra, ishte situata kur përmendej për atentatorin e spionit që i spionoi Abdyl Frashin dhe Sulejman Vokshin dhe kërkuan leje nga Ekrem Kryeziu që të shkruaj kjo skenë, pra një skenë e familjes. Për të krijuar një gjendje intime në vepër, për të krijuar një moment intimiteti, për të krijuar një emocion të fortë familjar e tjerë, dhe me lejen e Ekrem Kryeziut, me sa kujtoi në bashkëpunim me dramaturgun Rushdi Pula, ata shkruan këtë skenë. Cilë më vonë Ekrem erdhi e padhën Tiranë dhe e miratoi. Dhe kjo skenë është, unë jam djali i familjes, gruaja dhe djali vinë të atakojnë atentatorin e tyre dhe rastësisht ata atakojnë dhe me dy personazhet kryesorë të veprës, Abdyl Frashin dhe Sulejman Vokshin. Unë sigurisht si fëmijë atëherë nuk i kuptoja gjërat, por një gjë e kuptoja, ma që njëri komandonte të gjithën dhe ju e dini që Piro Mani ishte një vulkan i vërtet në punën skenike, ishte një personazh dominant në skenë mbi trupën, padyshim ai kishte një autoritet regjisorial të konfirmuar, kishte realizuar vepra epoka paragjyqit është rreth viteve 80-81, por ai më parë kishte realizuar vepra jashtëzakonisht suksesshme. Arturo Uin, Gjerinu Sisdekur, dhe Piro ishte një autoriteti pa diskutushëm teatrë. Dhe kjo është kujtesa ime e parë për pozicion e regjisorit në teatrë. Një njeri cili e dominon gjën, por kjo nuk përbënte interes për mu pasi kishte filluar të më zhvilloj ajo dëshira për të bërë aktor. Dhe i kujtoj të shfaqet e epokës paragjyqit si të njëjta në çdo moment. Pra, me po të njëjtin impenjim, me po të njëjtin emocion, ato luheshin nga të dy aktorët kryesorë. Por jo vetëm kaq, në atë shfaqje ishin të përmbledhur, unë nuk mbaj mend ndonjë aktor teatrit kombëtar që ishte jashtë asaj shfaqje. Ishin që nga Ndrek Shkezi, Lazar Filipi, Ndrek Luca, Ilia Shyti, Robert Ndrenika, Fatos Axhiraj, personazhe më të rëndësishmit të teatrit kombëtar dhe padyshim ajo ka qenë një nga shfaqjet më masive të teatrit. Aq më tepër erdhi në një kohë kur situata në Kosovë ishte relativisht e acaruar dhe padyshim pati një impakt shumë të fortë në publik. Pritej një turne i teatrit kombëtar në vitin 81 në Kosovë, i cili nuk u realizua për shkak se atëherë demonstratat e studentëve e kthyen gjendjen dhe nuk u realizua. I turne u realizua në vitin 89-90. Pastaj, sigurisht nuk isha më natural, se isha rritë shumë. Po, do të thënë, këto janë paka shumë kujtimet që kam nga ajo vepër. Një muzikë e jashtëzakonshme e Limos Dizdarit, shumë e ndjerë, dhe pa dyshim një impenjim, një seriozitet i jashtëzakonshëm në atë shfaqje. Ndjen, kur e shef atë shfaqje, ndjen atë që është një shfaqje e cila ka një përgjegjësi totale tek mënyra se si interpretohet, tek mënyra se si është punuar për atë shfaqje. Por unë do largohem nga ky ana monumentale saj për të ardhur pikërisht ajo që ju e shpjeguat është bukur si një nevojë pak jetësore, më intime dhe pak më përpara ne pam të kalonte në ekran një foto që ju keni bërë me aktorin e madh Kadri Roshi dhe pas saj ka pat një dedikim që më ka bërë shumë përshtypje, një dedikim tek i cili nuk e di pse zbulova një lloj trishtimi, një lloj dëshire për të qenë prezent edhe kur ai të mos jetë më, një lloj dashurie që kërkonte të trashëgohej, të vinte brez pas brezi. Si e gjykoni sot, ndoshta edhe me fëmijën me syrin e fëmijës asaj periudhe, por edhe me syrin e specialistit sot, ajo sakrificë që është bërë atëherë për teatrin, e cila fatkeqësisht sot nuk shoh që të punohet me të njëjtën sakrificë. A është teatri një industri e cila i glabron njerëzit, i shfrytëzon emocionet, jetën, energjitë e këtyre artistëve të mëdhenj dhe sot ne nuk i kemi. Një pjesë e madhe gjithë këtyre artistëve që kanë bërë historinë e teatrit, si e shikon largimin e tyre nga kjo jetë? Padyshim që puna e tyre
nuk u shpërblye në atë kuptim që ne, njerëzit e botës moderne, pragmatistët e Shqipërisë së shekullit 21, e kuptojmë. Po kanë lënë një trashëgimi të jashtëzakonshëm, kanë lënë një emër të pa shueshëm në kujtesën tonë, por edhe në të dokumentuar, ata kanë lënë role që vështirë se mund të kthehen, po pa dyshim na kanë lënë një trashëgimi shumë të rëndësishme, e na kanë lënë një, mendoj që mesazhi më i rëndësishëm i asaj trashëgimi është seriozitet me cilin ne duhet ta shohim teatrin. Sepse shpesh, duke e sulmuar teatrin, duke përpjekur të jemi interesant, ne teatrit i bëjmë dëm. Dhe në këtë kuptim, shoqëria e percepton pastaj si një gjë të panevojshme. Padyshim në atë kohë teatri ka qenë një, si stash, një aktivitet tmerrësisht i rëndësishëm për shoqërinë shqiptare. Por kjo nuk do të thotë që edhe sot nuk mund të jetë. Ama sot duhet të jetë nëse kushtet krijohen, nëse njerëzve u jepet mundësia dhe siç thash, nëse personaliteteve artistike u krijohet hapësira për të mbrojtur, për të rritur, për të fuqizuar, sepse kadriu që ju përmendni, un po e them kadriu i cili ishte miki i Timeti, e ka shkruar atë dedikim në shtëpinë time, pasi ishte i ftuar për darkë një natë dhe atë fotografi unë e kisha dhe më tha do të shkruaj diçka dhe më shkruaj këtë. Ajo është një kujtim i jashtëzakonshëm që kam nga një njerëz dhe ajo që kujtoi është ka qenë një njerëz mjaft modest. Por Kadriu kur është futur në teatr, nëse ju e dini historinë e tij, Kadriu ka qenë një aktor modest, një aktor me defekte në artikulim, por pati vullnetin, dëshirën, pasionin, po sigurisht dhe mundësinë pastaj që ta tekalonte këtë problem, ai deri von belbuzonte kur bisedoi me të. Aman skena ai ishte bilbil. Por ishte si ruajti si element të tij deri në rolin e tij të fundit. Ai kishte një teknikë të përsosur për ta përdorur atë dizavantazh anatomik në avantazh në fakt. Dhe ai arriti të krijojë në teatrin shqiptar role nga më të thjeshtët, nga më periferikët, në role super role si Arturo Uia, Hamleti, e mos kujtoj Ezopi e role të tjera. Por si Kadriu, teatri shqiptar ka pasur shumë dhe këta njerëz në një kuptim kujtimi i tyre na imponon që ne ta përgjegjësim tek brezat e rinj. Ajo që sot mungon është, me thënë drejtë, një lloj kujtese. Ne nuk duhet ta humbim kujtesën tonë, trashëgimin tonë. Sot gjen aktorë të ri të cilët nuk i njohin këto emra. Sot për fat keq gjen artistë të cilët nuk i vlerësojnë sa duhet këta personazhe. Dhe në këtë kuptim na takon ne, edhe pse siç e the edhe ti në fillim të emisionit, nuk jemi aq të vjetër, por na takon vërtet që ta shtyjmë përpara shembullin dhe kujtimin e tyre. Padyshim jo në kuptimin patetik, por duke folur realisht për atë që ata kanë qenë. Dhe si Kadriu, pa dyshim, unë kujtoj Prokop Mimën, një mjeshtër të fjales Shqipe, Pjerë Gjogën, si që përmënda më para, po Ndrek Lucën, zduat së ndosë arrojit dhe Sander Prozin. Pra Gjyqi ka një rol e të temi josh. Absolutit. Ajo ka e skena jo. Edhe seriositeti ti ishte është jashtëzakonshëm përgjësia. Ajo ka një moment heshtje aty, se ma kujtove vërtet. Ajo ka një moment kur i thot ai, thot ai mbaroi thot takimi, do të thonë kalon e gjithë skena, ka një emocion, ai thot mbaroi takimi, drita i thot që edhe pak thot skena për ta pa ama thot. Edhe ai ka vetë një shikim kështu një heshtje edhe kalon përpara, ikën drejt korridorit për t'i lënë për momentin e fundit personazhin. Është dhe në fakt edhe Robert Lenin aty ka një rol as 3-4 minuta të jashtëzakonshëm, kështu që janë njerëz cilët me përmirësi kanë bërë punën e tyre. Padyshim pa menduar që në një të ardhme këta do të ishin korifejt e teatrit. Ata kanë bërë punën e tyre të përditshme. Dhe sigurisht janë shpërblyer për këtë. Në kuptimin shoqëror, në vlerësimin që ka patur shoqëria në tyre. Personal, pastaj ne jemi borx, shoqëria është borx padyshim. Do të jetë gjithmonë borx në fakt. Ju e shpjeguat shumë bukur, por mua s'më mbetë gjë tjetër veçse t'ju ftoj që në një insert të shkurtër pikërisht fundin e skenës që ju keni në burg të ndarjes, ta shohin së bashku, bashkë me ne të dy, edhe ata që po e ndjekin këtë emision. Dhe ndjekim të insert dhe rikthehemi përsëri në studio. Faleminderit, vërtet prim. As ma thoi atë fjalë, ha borë dhe, se më zangush, se më vjen turp. Ti vrave spionin që më kalzoj mua për këtë pohum jetën tënde. Jetën s'po e hopi, ja? Po e fitoj?
Jem dhe i ri orbir. Ani he bur. Ka të ri tjerë bol. Apo jo, bas Abdil. Edhe ke bacet. Lidhja është gjallë, Suleiman. E shoh në sytë të kësaj fëmije. A nuk është femër, zot Abdil. Është burr. Po di me ecë me kalë. Di me shti me pushtë, di me nejtë mes burrësh. Po e di dhe me knu. Hajde ke pa. Jemi rikthyer përsëri në studio në këtë bisedë të drejtë për drejtë me regjisorin Altin Basha. Altin, ka qenë, nuk e di sa vjeç keni qenë tek 10 vjeç. 10 vjeç. Domethënë është një periudhë ku edhe mund të konsideroj si një aventurë artistike. U ka ndodhur shumë artistëve të ekranit apo të skenës që kanë debutuar në një rol ndoshta edhe të suksesshëm dhe pastaj e kanë stopuar aty, jeta e tyre ka marrë një drejtim tjetër. Juve jo, juve vazhdoi jeta juaj gjithmonë pranë teatrit për të finalizuar me studimet në Akademinë e Arteve për regjisor. Si ka vazhduar kjo marrëdhënie midis teatrit? Edhe këtu ka një histori interesante sepse Kadriu, për cilin ne ishim duke folur dhe për cilin unë padyshim rryj një veneracion të jashtëzakonshëm, i këshilloi Timeti që të më shkëpuste nga teatri. Dhe këshilla ti ishte të studioj, të kultivohet, të shkojnë shkollë. Shkolla e mbush, e përgatit. Nëse ka dëshirën, do të arrujej, nuk e humbet. Dhe në fakt i matë në tërhoqje nga teatri, në këshillën e Kadriut. Dhe në fakt ajo bërë efekt në kundërt, sa më larkë që është mu më shtynë të i matë, aqë më e fort ishte marrëdhënia ime me teatrin si spektator. Nuk kam pas më eksperiencë tjetër. Dhe pastaj, unë që ndrojët e ideja aktorit, kur mbaroa shkollën e mesme, i matë më vurin audicion me dy aktor tjerë të teatrit kombëtar, me Roland Trebickën dhe me një regjisor që unë më vonë pata profesor, Dimitër Pecan. Ata morën audicion dhe në audicion zbuluan dy elementë. Së pari që unë s'kisha vokalit plot, kisha të cilësi vokale të kufizuara, dhe së dyti që kisha përdorimin e bashkëtingëllore nuk e kisha mjaft saktë. Sën, shën. Dhe i këshillun Timeti që të mos i hyja kësaj aventure, sepse mirë po, në ato audicionat që bënim, ne bënim dhe biseda dhe ata kishin vënë re që shkolla kishë bërë efektin e saj në përgatitjen time, dëshira për letërsinë, leximet. Në atë kohë ne kemi qenë një brez në fakt që lexonim shumë, letërsi shqipe, letërsi të huaj. Dhe ata i këshillun Timetit provoja regjinë dhe që nga i moment gjërat ndryshuan. U bë kjo bisedë, mu tha hapur që në fakt një nga shkaqjet pse unë kur kam rast me të rinjt për dhënë një opinion për gjërat, i them gjërat trotës, është në fakt kjo kujtes. Ndofta unë mund t'isha futur në aktrim, ndofta mund të edhe t'kisha mbaruar studimet, po kurse si nuk do kisha pasur një të ardhmet sigur për shkak të tyre dy elementet cilat janë relativisht pak korrigjushme, edhe pse shkolla mund t'jetë shumë e mirë. Dhe janë thelbësore për mjeshtrin e një aktori, do më të më mirë t'jesh i vetëdijshëm dhe të provosh diçka tjetër. Regjia ishte një zgjidhje e mesme, sepse regjia më jepte mundësinë që të bëja dhe aktrimin, gjë që e doja shumë. Sigurisht të bëja dhe regjin, pata një fat të jashtëzakonshëm që një zonjë mori në dorë si shumë nga ne, zonja Drita Pelingu, e cila për fat keq nuk është më, në Alas i vjetë, vitin që kaloi,
Ajo pastaj nxori më të mirë nga unë. Drita ishte një njerëz që nxirrte më të mirë nga studenti më i dobët. Domthonë ishte një njerëz aq motivues, një talent i pedagogjisë, jo vetëm një kapacitet pedagogjike të veçantë, është vërtet. Dhe vazhduam studimet sigurisht në regji, pata rastin që të punoj me regjisor serioz, me regjisor me pedagog shumë të rëndësishëm, Ricard Ljarjen, me Xhelilin, me profesor Pecanin, me Fatos Axhirajn, me Esat Mysliun, i cili në vitin e tretë shkollë të regjisë erdhi një moment shumë të rëndësishëm, kur unë kisha filluar të lexoja pak një gjutuj, kisha filluar pak zbuloja këto elementet eksperimental teatër, një teatr alternativ të Eugenio Barbës e tjerë, i cili nuk më frenoi në atë kuptim. Ishte sigurisht demokracia kishte ardhur, ai ishte shumë liberal, ishte shumë i mirëkuptueshëm dhe vërtet kujtoj me shumë nostalgji pedagogjinë e profesor Mysliut dhe padyshim eksperiencat aktoriale me profesore me zysh dritën tonë të dashur. Më pas përfundimit të shkollës, pata fatin që të fitoj një konkurs për një shkollë një vjeçare pas universitare në Angli, e cila padyshim e ndroi jetën time për mirë në konceptin e konceptit për teatrin, të dimensioneve që teatri ka, të rëndësisë të tij në shoqëri, të vlerës të tij, dhe sigurisht pasaj që nga i moment unë u ktheva në Shqipëri dhe... Unë duhet të qëndroj pikrisht të ky moment që jeni kthyer nga jashtë, sepse më kujtohet, ka qenë një periud ku ju, po edhe disa kolegë qoftë moshatar të uaj, po edhe disa më të rinj apo edhe më të vjetër, në ato vitet, kur le të themi kishte goxha probleme sociale, ekonomike edhe politike, gjithsesi pati një lloj lulëzimi të teatrit, në kuptimin e gjallërimit të kompanive private. Ju, në mos gaboj, bashkë me Gazjokën, krijuat një kompani e cila pati goxha suksese, goxha produksione. Sot nuk ekziston më asnjë kompani private, duke përjashtuar në një tendencë të vogël, por fryma nuk është më pro këtë lloj aktiviteti. Unë do të dëshiroja shumë që të flisim pikërisht për këtë mungesë edhe duke krahasuar me atë periudhë të artë të gjallërimit të këtij aktiviteti privat, më njëherë në pjesën e dytë të kësaj bisede, pasi një hapësire publicitare. Jemi rikthyer përsëri në studio. Altin, po flisim pikërisht për të moment të rëndësishëm, për krijimin e kompanisë tuaj private. Si lindi kjo si ide dhe si eci? Atëherë, gjithmonë për të vënë teatrin kombëtar ka qenë problem për një zotëri të ri. Unë fillova punë pas kthimit nga Anglia në Akademinë e Arteve me kolegun Mario Shiku, të cilit jam shumë mirënjohës për punën që kemi bërë bashkë dhe studentët tanë, duke e ditur që unë kisha vështirësi të vija çfaqe si i ri, e dija që dhe ata kur të mbaronin do kishin po aq vështirësi sa unë për të luajtur në përçfaqe të përtrinj. Kështu që i rast për shkurt, në teatër kombëtar kisha probleme në kuptimin e angazhimeve dhe për shkak edhe të prononcimeve të mia ka pasur një marrëdhënie e mia me teatrin kombëtar kanë qenë kështu dashuri urrëtie, sepse për shkak të prononcimeve të mia për më shumë liri për të rinjtë etj etj gjithmonë kishte paragjykime, kishte qëndrime dhe kisha vështirë pak të hyja aty, kështu që me kolegun Gazmend Gjoka e nisëm këtë histori nga një ide etydit të zgjeruar, e bëm një çfaqe dhe kështu nisi historia e Oazit me një çfaqe që quhet Vita Brevis. Ishte një grupim etyder së cilin e kishin punuar studentët e mi në mënyrë të pavarur. Më intrigoi ideja dhe hyra punova me ta, më pas u bashkangjit Gazi dhe u kriju çfaqja e parë e Oazit. Ram në sy të një fondacioni tuaj, si një fondacioni për Helvetia, i cili na financoi turneun e parë në Shqipëri të Vita Brevis. Dolëm disa qytete, sigurisht ka qenë një turne shumë modest, ata ishin shumë të rinj, studentët e mi, dhe kështu filloi historia. Pas asaj nata e 12, një çfaqje më serioze, më e madhe, për herë të parë patëm mundësi të hyjmë teatrin kombëtar, të bëjmë një çfaqje të natës 12 dhe natë kohë sapo filloi edhe kjo hapje e teatrit ndaj iniciativave të lira. Edi Rama natë kohë ministër kulture krijoi një klim më të favorshëm për iniciativat e lira, sigurisht edhe për shkak të një reforme që ai kërkoi që të realizohen teatrit dhe që Xhevdet Ferri, drejtori i atëherës i teatrit kombëtar, ideoi dhe e drejtoi. Dhe bashkë me ne në të njëjtën kohë fillon dhe kompani tjera, një Publimedia, më përpara kishte pasur ti eksperiencat e tua me Bardhezin, kompania Ervin Çulit, Princi i Vogël, kompania Robert Budinës, kompania Spiro Dunit, kompania e Emil Tokutalit. Në këtë kuptim u kriju një hartë shfaqjes,
Kompanitë tona nuk prodhonin më pak se sa 2 ose 3 vit dhe sigurisht shumëzuar për 5-6, bëheshin 15-16, ato normalisht krijuan një klim, krijuan një perceptim. Bënë repertorin e një teatri normal. Eksakt, padyshim ne ishim shumë mobil, shumë të praktik, harxonim pak para, lëviznim shumë nëpër Shqipëri, punonim mirë me mediat, me marketingun, ishim të afërta dhe u përkraham në atë kohë. Dhe kjo krijoi një gjendje vërtet shumë pozitive për kompanitë. Nëse kjo gjë do të kishte vazhduar si një frym, sot do të kishim folur në kushte të tjera, qoftë për cilësinë e teatrit shqiptar, qoftë për hartën e ngjarjeve teatrore, qoftë për këtë reformën që po duket kaq e vështirë të realizohet, padyshim do të ishim në një gjendje krejt tjetër. Do të ishim imponuar politikës për të harxuar më shumë para dhe për ta mbështetur teatrin edhe për ta kthyer në një aktivitet po aq serioz sa ai për cilin ne folëm pak më parë. Sigurisht që televizioni u zhvillua, duke rënë mbështetja për ne, erdhi oferta televizive dhe më pas... Jo, atë unë dua prapë që dojmë të teatri, sepse do i lëmë kohën e duar e televizioni, por unë jam një mbjekës i rregull të gjitha shfaqeve tuaja, i kam parë dhe dy tendenca kam vretur tek punët tuaja. Tendenca e parë që për të punuar gjithmonë në atë periudhë me aktorë të rinj, me ish studentët tuaj apo me të tjerë, dhe për të përballur me vepra të dramaturgjisë të rëndë, më thënë, Shakespeare apo Majakovski apo shumë aktorë të tjerë bashkëkohor. Pse kjo tendencë, domethënë, për të punuar me këta, ishin shijet që ju qasëshin me këtë brez aktorësh apo akoma i tuteshit përballjes ndoshta me një statur tjetër aktorësh, ishin mësuar në një farë mënyrë edhe me një statur tjetër regjisorësh. Shakespeare padyshim është handikapi i anglisë, i studimeve fëmia atje. Atje pata rastin të kuptoj në thellësi, padyshim edhe në Akademinë e Arteve Shakespeare punoi. Madje me zyrtritën kemi punuar Shakespeare, kështu që kisha një ide për të, po atje e kupton padyshim më thellë, më gjerë, më profesionalisht se çfarë autori, çfarë peshe ka, çfarë rëndësie ka, tiparet e tij etj etj. Unë kalonim një natë tërë duke folur për të dhe sigurisht se zgjedhja ime e parë dhe mbetet zgjedhja ime e parë sa herë mendoj të vë një çfarë teatrore në skenë. Dhe mendoj që publiku shqiptar ka parë akoma shumë pak nga William Shakespeare, meriton të shohim më shumë. Ne duhet t'i afrohemi. I kemi potencialet aktoreske, rizoriale, eksperiencën, trashëgiminë, historinë teatrore, që ne padyshim duhet ta bëjmë pjesë të natyrshme të repertorit tonë, siç ka çdo teatr serioz në botë. Për sa i përket Majakovskit, ishte një shtytje. Jo, më tepër jam interesuar për të rinë, të puna me të rinë, sepse veprat ka qenë të shumta. Padyshim që me ish studentët e mi unë e gjeja më të kollajt, më të letë, sepse metodika e punës që ne kishim bërë më afronte drejt tyre. Nga ana tjetër ishte kjo mëria e fshehtë ndaj vështirësive që kisha për të futur në teatr kombëtar dhe nga ana tjetër një lloj sfide për ta realizuar projektet e mia, pse jo edhe me aktorë të rinj. Kujtim sa i vogli, rizor i njohur shqiptar, edhe ai pati tentuar diçka të kësaj natyre në vitet 70, ai iku nga teatri kombëtar, ishte pedagog, ishte shtemeluesi i shkollës aktrimit, dhe ai tentoi dhe realizoi në teatrin e Akademisë së Arteve, teatrin e Trinjve, ku vuri bajen e Majakovskit, që kishte ngelur një simbol, ishte një çfarë mjaft e diskutuar para viteve 90, ishte një çfarë që për cilën nuk duhet flitej, sepse ai vogli vujti pasoja për shkak të krenësisë tij dhe të natyrës tij rebele. Dhe si simbolike e rikthimit të trinjve në teatr, ishte sigurisht zgjedhja për bajen e Majakovskit dhe me trinj, me aktor trinj. Spaj Vogli ka zbuluar një kast të tërë aktorës trinj, Timo Floko, Ferdinand Radi, Robert Ndrenika, Marja Shiku, domethënë që kanë dalë nga kjo punë e tij me Spaj Vogli, me studentët dhe me kolegët e tij trinj. Dhe në këtë kuptim edhe puna ime është shtyrë drejt trinjve dhe sot e kësaj dite mbetet është shtyrë drejt trinjve. Po këtu ndikon sigurisht edhe marrëdhënia ime me pedagogjinë. Do të thonë një impresion. E keni theksuar 2-3 herë atë raportin tuaj pak të vështirë me teatrin dhe gjithmonë vështirësia për të qenë pjesë normale e aktiviteteve të teatrit kombëtar, por ndërkohë keni ju është hapur një derë tjetër, një teatri tjetër kombëtar shqiptar, siç është ai i Kosovës. Një nga eksperiencat tuaja të hershme, le të themi, përpara shumë vitesh, ka të bëjë me vënien në skenë të dramatizimit të një vepre të Kadares në teatrin e Prishtinës. Pse Kadaren, kur mund të zgjidhet edhe një autor, sepse fatmirësisht nga Kosova kanë ardhur pena të forta të teatrit, ka një traditë tjetër të teatrit? Sepse spari Kadareja në mënyrë të padiskutueshme na bashkon gjithë shqiptarëve kudo që jemi. Së dyti sepse ishte një autor shumë i preferuar i jemi, është
rinin time, unë kam kalu duke tek veprat e Gadares të gjenim një korridor drite, një ide novatore, prek të gjëra që në atë kohë ishin të rrezikshme për tu prekur, mesazhet e tij të fshehura, misterioze, tek tuk të dallueshme. Kështu që mbetet autori i më i madh i letrave shqipe. Pallati i ëndrave edhe më tej, padyshim vepra ndofta një nga romanet e tij më të arrira, ndofta më i arriri, por dhe më intriguesi nga pikpamja skenike. E njëta gjë ndodhi edhe në Prishtinë. Ishte një dëshirë për të aktivizuar të rinjt në teatrin e Prishtinës, një ish ushtari i UÇK-s, shok i im, Lirak Çela, i kishte marrë drejtimin e teatrit dhe ai kishte dëshirë që të realizonte pikërisht këtë gjë, pas pavarësisë Kosovës, të realizonte bashkimin e teatrit në një frymë të re, në një frymë të përbashkët. Bashkëpunime më parë kishin ekzistuar, ne kemi Tirana dhe Prishtina dhe Shkupi kanë një histori bashkëpunimi që fillon vitet 70, me Piromanin, Serafin Fankun, Kujtim Spaj Voglin, Esat Oktrovën, pra rizorët cilët kanë shkuar, kanë punuar, me skenograf, ka shkuar Gimzajmi, kanë punuar atje. Pra ka një histori dhe për ta vazhduar këtë histori të ndërprerë, e cila pas viteve 90 ishte prekur pak nga Gim Sopi në Tiranë, nga Fadil Hysaj në Tiranë, pra kishte një histori. Atëherë ky person në bashkëpunim me Xhevdet Ferin, që në atë kohë ishte drejtori i Teatrit Kombëtar, ideuan këtë shfaqje të tre qendrave, Tiranë, Shkup dhe Prishtinë. U njoftova për ta bërë, për ta realizuar këtë gjë dhe siç thash, u vendos Kadareja. Në atë kohë, për shkak të vështirësive të jashtëzakonshme financiare, barrën financiare mbajti Teatri i Prishtinës, ndonse në vështirësi shumë dhaja, por ajo premier u arrit. Erdhëm në Butrinë për ta shfaqur dhe në zhurisi u nuk e shfaqëm atë shfaqje. Është një pen profesional që nuk e shfaq. Ka qenë një produksion mjaft i shtrenjtë, mjaft i madh. Po dhe në atë produksion kanë qenë të përfshirë shumë të rinj. Pothuajse 80-90% e trupës ka qenë gjitha me aktorë të rinj, cilët kishin dëshirë për të luajtur edhe për ta pushtuar skenën dhe padyshim dhanë maksimumin e energjive të tyre në atë shfaqje. Vetëm se ju përmendët shumë emra regjisorë shqiptarë që kanë punuar në Kosovë apo edhe kosovarë të themi që kanë ardhur në Shqipëri, por atë që keni bërë ju se ka bërë asnjëri nga ata. Ju e çuat këtë marrëdhënie midis Shqipërisë dhe Kosovën pak më larg. Ju u bë dhëndën në Kosovë. Po. Janë si rezultati i këtij bashkëpunimi. Iliriana ishte kostumografe. Ka qenë kostumografe. Dhe më bën shumë përshtypje stili i punës së saj. Mendon se ka një shkollë të mirë sa i përket skenografisë dhe kostumografisë Kosova? Lutërsi teatrin në Kosovë ka qenë më ka jetu një klimë më liberale përket klisheve ideologike dhe klisheve estetike. Ka qenë më i hapur, fryma moderniste ka ekzistuar në të kohë dhe në teatrin e Kosovës edhe në vitet 70, dhe këtë fryma ta e trashgojnë edhe në regji, edhe në dramaturgji, edhe në pikpamet arteve pamore, si që janë piktura, kinemaja, etj. Në këtë sens, në Kosovë gjindesh më letë dhe më i pranuar në ide novatore në teatr se sa në Shqipëri, ku trashgohet një frymë çik më konservatore në kuptimin e teatrit. Kështu smaku. Mire, tani po sa vendoqe me një foto të Ilirianës, unë vërtet domethënë mënyra se si ka konceptuar jo vetëm të kjo shfaqje, por edhe në shfaqjet e tjera ku ju keni bashkëpunuar, ku dhe sot jeni prap bashk në një aktivitet të përbashkët në televizion. Ajo prap ju shoqëron në punën tuaj të përditshme. Ju e nisët pak të flisin pak për arsyen se pse ju lindi kjo dëshirë e re, apo le të themi mbase nuk ishte dëshirë që në fillim, por ishte një nevojë për të qenë prezent, për të patur një punë artistike përpara vetes tuaj. Po sot Portokallia është një nga, e thashë në fillim të emisionit, një nga spektaklet më popullore në Shqipëri dhe mua më vjen mirë sepse edhe pse ndoshta është paraqitur pak në fillim për disa nga elementet. Sot e shohim si një spektakël të pasur, një spektakël të angazhuar, një spektakël politik ku ka brenda, domethënë, kritikën e pastër ashtu siç duhet të jetë, por edhe një humor, humor që mungon. Mbaj mend që atëherë themelusi i asaj medie, po edhe i këtij emisioni kishte dëshirën për të zvendësuar, le të themi, varieten, le të themi një show në munguar dhe si mendoni ka është realizuar, është ai çka ka dashur Dritan Hoxha për të krijuar me këtë format? Dritan Hoxha ishte njëri i projekteve të mëdha dhe ai arriti të kuptonte që mungonte dy gjëra ka kapur shumë interesante, trashëgimin ton humor, sepse ne e kemi pas mjaft zhvilluar, kemi pas një sistem mjaft zhvilluar të prodhimit humorit dhe influencën e humorit perëndimor.
Tani donte një xelik në Shqipëri, donte një model modern të humorit, dhe për këtë nuk u kursye as për të rekrutuar stafet, edhe as për të investuar në nevojat që mund të ketë një spektakël shumë i madh. Kjo frymë mbetet dhe sot njësoj. Pra, në Top Channel nuk kursehet për nevojat e këtij spektakli, dhe sigurisht një mbështetje kaq e fuqishme dhe një hapësirë kaq e madhe për të rinjt, sepse në të njëjtën frymë që u krijua kompania OAS, në të njëjtën frymë u krijua edhe Portokallia, si një hapësirë e lirë për të rinjt, për artistët cilët nuk gjejnë mbështetje në terrenin, në hapësirat e tjera teatrore. Padyshim që për ne ishte, për gjithë ne ishte një shkollë, kemi mësuar nga njëri tjetri. Ne kemi tavolinë të madhe të Rumbullakut ku bisedat tona i ngjajnë në fakt betejave estetike, të shijeve, të ideve e tjerë, por në fund fare ne përfundojmë në një produkt dhe kjo frymë na ka mbajtur edhe sot të suksesit në treg. Padyshim që produkti, çdo produkt është i gjykueshëm, por për sa kohë Portokalli mbetet e dashur për publikun, sigurisht ajo e ka kryer misionin e saj. Unë dua të bëj një pyetje pak teknike, ndoshta jo me shumë interes për një rreth të gjerë, po cili është funksioni i regjisorit te ky spektakël i cili duket sa televiziv, por aq edhe personal në krijimin e atyre roleve të gjithë të cilit apo personazheve apo karaktereve kaq të spikatura. Padyshim që në thelb regjisori është një arti i regjisë është një arti sintezës. Që thotë elementët të jetë në gjendje të bëjnë një të përbashkët. Dhe në këtë kuptim, regjisori në fakt duhet të mbledh gjithë idetë, gjithë nevojat, të gjithë ekzigjencat, të gjithë kërkesat e një publiku të gjerë, ose interesat e ti për të parë në televizion çfarë ata dëshirojnë. Dhe sigurisht duhet ngjallë tek trupa e krijuesve, tek trupa e skenaristëve apo dhe e aktorëve, të ngjallë ide të reja ose të ngacmojë ide ose të selektojë ide të cilat mund të zhvillohen dhe të kthehen më pas në personazhe të rëndësishëm, cilët hedhin mesazhe, por edhe përcjellin humor për grupe të ndryshme interesi, për target grupe nga më të ndryshmet. Dhe padyshim të gjithë këtë punë duhet ta drejtojë një njeri. Unë sigurisht nuk e kam marrë gjithmonë i vetëm këtë përsipër, jam asistuar në mënyrë të vazhdueshme për shumë vite nga tre bashkëpunëtorë shumë të rëndësishëm, skenaristët e Portokallisë janë Duri Vangel Kozmaj dhe detori artistik i Portokallisë Agron Llake, i cili kur largua, padyshim e la vendimbosht dhe sigurisht por ama la një trup relativisht të edukuar, të kultivuar për ta mbajtur gjallë atë që kishim krijuar së bashku. Dhe në këtë sens jam i asistuar nga një grup mjaft i madh ekspertësh. Bile tani është e vështirë për të përballuar ekspertizën e tyre sepse janë 10 vjet dhe sigurisht ata janë rritur bashkë me spektaklin. S'do na mjaftonte koha të flisim vetëm për këtë angazhimin tuaj sepse janë kaq të shumta personazhe që mund me shumë kënaqësi do kishim folur, por unë duhet të rikthehem edhe një herë te teatri, por shkurtimisht për dy vepra. Për Amadeus, një vepër të cilën unë do ta vlerësoja shumë për sa i përket spektaklit, do të thënë regjisë, po kostumeve gjithashtu, skenografisë, një punë cilësore, do të thënë një punë e dalë nga teatri, do të thënë që e nderon teatrin, por edhe Allegretto Albania, një bashkëpunim që keni patur me një mikun tonë Stefan Çapalikur. Për këtë vepër në raport me daljet jashtë, me vlerësimet dhe sukseset që ka patur në skenat e huaja botërore. Shkurtimisht diçka për këto dy veprat. Amadeu, po nis nga Allegretto, sepse Allegretto në fakt në kohë është pak më parë se Amadeus. Nga një herë nuk i vlerësojmë gjërat tona. Kur e morëm veprën me Stefanin, padyshim zgjodhëm një kast me shumë kujdes dhe nat grup aktorësh u krijua një frym laborator fantastike. U krijua një frym pozitive ndaj veprës dhe të gjithë bashkë kemi punuar aq qejf në atë vepër, kemi përpunuar sigurisht në ndërtimin e Stefanit dhe në shkrimin e tij, pra është gati një mini laborator teatror. Është modeli më i mirë i shkrimit një drame, realisht. Dhe rezultati që arritëm nuk ishte aq i madh në Shqipëri se sa ishte jashtë saj. Dhe në këtë kuptim, me thënë drejtën, jam pak i pesmatuar pasi Allegretto konsiderua një produksion normal në Shqipëri. Ama në Gjermani, atje ku u përfaqësua drama shqipe, padyshim është suksesi më i madh në historinë e teatrit shqiptar për sa i përket dramës shqipe. Domethënë, unë jam krenar që jam regjisori i këtij suksesi. Sepse në një numër mbi 40 vepra bashkëkohore europiane, teatro jashtëzakonisht serioze, sepse në atë festival marrin pjesë vetëm teatro kombëtar, të triumfosh me çmimin e kritikës është një gjë e jashtëzakonshme. Madje nga herë këto gjërat e bukura, këto sukseset e mëdha vinë pa e kuptuar fare, ne nuk kishim përgatitur për atë. Ne u kthyem në Shqipëri pa ditë që kishim marrë këtë çmim. Ne marr vesh kur jemi kthyer në Shqipëri. Kurse për sa i përket Amadeusit, Amadeus ishte një dëshirë, sepse
si thash, un jam rritur në teatr dhe bashkë me teatrin kam parë edhe një tipar shumë të rëndësishëm të tij, pa cilin nuk mund të ekzistojë ai institucion, beteja mes talentit dhe mediokritetit, e cila është përjetshme. Zaten për shkak të saj edhe ka adrenalin teatri. Dhe Amadeus është mënyra më perfekte e realizimit të këtij kësaj beteje. E kisha bërë kur isha student në vitret, kisha bërë një version të Pushkinit dhe padyshim kur kam lexuar veprën e Peter Sheffer, të cilën më dha përkthyesi Blanda Shiku, kisha parë dhe filmin, mbeta i manitur dhe sigurisht ishte një nga dëshirat e mia më të mëdha. Pata fat që gjeta mbështetjen e duhur në Teatrin Kombëtar, megjithëse ishte një produksion jashtëzakonisht i vështirë, kërkonte shumë mund dhe përpjekje që ta realizonim ndonse në kushte jashtëzakonisht vështira. Ai produksion ka lënë një kujtim të jashtëzakonshëm bashkëpunimin e Fatoselën, i cili nuk është më. Ndarja e tij e parakoshme është një humbje e rëndësishme për Teatrin Kombëtar, siç është dhe ndarja e parakoshme e Roland Rebicës nga kjo jetë. Por kam kujtesë për njeriu në punës, për njeriu në përulur, për artistin e madh të një teatri që për fat keq është shumë modest në shpërblimin që jep artistëve. Muam vjen mirë që pjesën më të madhe të kësaj bisede ne kujtuam shumë nga ata artistë që nuk janë më, por do dëshiroj që të flisim edhe për problemet e teatrit, për problemet e shumta të gjithë sistemit teatror dhe kulturor në Shqipëri, sepse unë e di që ti je i vëzhgues i holli këtyre zhvillimeve dhe jo vetëm nuk ngelesh në kuadrin e kritikave, por sjellë edhe opsionet e tua. Ne do të rikthehemi prapë atje ku e nisëm, tek babai juaj, sepse babai juaj nuk është vetëm babai juaj, por është edhe një miku im. Pjesën time të parë në teatr ai më ka asistuar padyshim te kolona zanore dhe ka qenë një ndër njerëzit që më ka dhënë besim që kjo shfaqje ka për të shkuar mirë dhe është shfaqje në pishinën e Teatrit Kombëtar. Vërtet ka funksionuar nga ana teknike, fal edhe Agim Bashës, dhe unë doja të pyes çfarë bën sot ai, a vetë e pik kafe mprap çdo mëngjes pranë oborit të teatrit apo si ndihet në raport me teatrin? Jo aq shpesh. Babai im sigurisht punoi për një kohë shumë gjatë në teatr, por u largua nga teatri në një moment kur marrëdhëniet e mia me teatrin ishin goxha të acaruara dhe sigurisht pasojë kësaj ishte edhe largimi i babait nga puna, por padyshim ai njerëj ruan për teatrin kujtimet e një jete të tërë dhe ai mbetet për mua një lloj fjalori, një lloj enciklopedie ku un marr her pas here informacione për personazhe shumë të rëndësishëm të teatrit dhe për punën e tyre. Dhe ai sigurisht që sot është në pension, shijon niprit dhe mbesat, shijon punën time, e ndjej që është rreth, nuk është asnjëri i kënaqur, është gjithmonë me vërejtje, sepse ai e ka zhvilluar mjaft instinktin e kapjes së problematikave të ndryshme të punëve të mia, por padyshim që shkon edhe në teatr kur ka mundësi, nuk shkon ai shpesh sigurisht, por për të takuar miq edhe koleg. Më vjen mirë. Thatë, po merret me niprit dhe me mbesat. Ju regjizor, Ilirana, skenografe, a ka mundësi që në brezi tjetër, brezi tretë, prapë tjetë në njëri pranë botës të teatrit? U se di, unë sigurisht nuk do t'jem penges për asgjë, edhe pse ju e dini që është një profesion shumë i vështirë, është një profesion që kërkon shumë sakrificë, pa dyshim ata rritën në këtë klim dhe mendoj që do të influencoj kjo gjë në jetën e tyre të ardhme, në mos si për të bërë profesionist nëse ata do të zgjedhin një gjë tjetër, spagu për të qenë spektator shumë të mirë, konsumator të mirë të artit, sigurisht po u bën ekspert, aq edhe më mirë do të jetë krenaria ime nëse ata vazhdojnë rrugën tonë. Nga kjo kuptova diçka që nuk jeni shumë optimist për të ardhmen e teatrit, sepse nëse do të ishit shumë optimist, patjetër do të mbështesni apo do të insistoni atë çka ka bërë ndoshta babai juaj me ju, ta bënit ju me fëmijët tuaj. Në fakt është e vërtet, më vjen shumë keq. Sot 15 vjet më vonë, pasi unë kam nisur 15, 16 vjet, unë kam nisur rreth vitit 96, 96 unë kam nisur në Korçë. Gjërat kanë ndryshuar shumë pak. Unë jam përpjekur së bashku sigurisht me kolegët e mi të rinj që të imponohemi, që të japim shembuj, modele, të japim energji pozitive, të japim ide. Por kjo është interesant se si mekanizmi i financimit të artit vepron shumë nga dalë, vepron ndofta është mekanizmi më i avasht
që ka lëvizur pas ndryrimit të sistemeve. Mbetet akoma po ai që ka qenë pothuajse, po ai që ka qenë më parë. Ka nevojë për një shkundje, por mbi të gjitha ka nevojë për një koncept qartë dhe për një mbështetje të jashtëzakonshme, që do të thotë të kuptohet rëndësia e këtij arti në nga politikbërësit. Të shpresojmë që të arrijnë në atë pikë ku të kuptojnë vlerën e teatrit. Artin për mua ishte një kënaqësi e madhe që të pata folëm gjatë, kujtuam shumë miq tanë të përbashkët, vlerësuam dhe respektuam punën e shumë nga ata të cilët i mungojnë jo vetëm neve, por edhe teleshikuesve, dhe kemi ardhur pikërisht në momentin e fundit kur unë ju drejtoj të ftuarve të mi 10 pyetje standard, dhe dëshiroja që përgjigjet ishin të shkurtra për vetë kohën të limituar që kemi. Pyetja e parë është, cila është ajo dobësi njerëzore që ju revolton më shumë? Mos më njohë. Cilën karakteristikë njerëzore vlerësoni më shumë? Sinqeritetin. Çfarë është për ju pushteti? Një mjet për të ndryshuar gjërat. Çfarë është për ju familja? Një mjet për të shijuar jetën, për të jetuar jetën. Çfarë ju bën të ndiheni i sigurt? Dashuria. Nga se keni frikë? Nga vdekja? Çfarë ju sjell në humor të mirë? Ju jep emocione apo ju frymëzon? Pozitiviteti. Me cilën krijesë të botës bimore apo shtazore shitin ngjashmërinë në karakterin tuaj? Sëri, ndofta Luani, Tigri. Luani. Cila është pjata më e shishme për ju? Unë jam mundë së kam nazë, e më dhe të gjitha pjata. Dhe pjotja fundit, qëfar do të dëshironi të ju thotë Zoti kur të dini për para ti? Ke qenë pozitivi, ke bërë gjërat me maksimumin e mundësive tua. Ke bërë maksimumin për të bërë gjërat mirë. Do të dëshironja dhe unë që të meni këtë fjali për ti. Altin ishte kënaqësi për mua edhe një për jo them, më shpresoj që në rastin më të parë kur ju të jeni prezent në aktivitetet teatrore me një vepër, të kemi një arsye për të rikthyer përsëri në studio dhe për të folur për veprën tuaj. Faleminderit. Nderuar teleshikues, kjo ishte biseda për të mbrëmje. Ne do të takohemi përsëri të shtunën tjetër, deri atëherë natën e mirë dhe miru takofshim.